Jam sot përpara jush për dhënë një deklarat në emër të dhomës avokatisë Lejsh. Në lidhje me propozimin e KLG-s për hartën e re gjyqësore, ne si dhomë avokatie jemi kundra totalisht shkurtimit të gjykatave të shkallës parë për edhe ato të apelit. Duam të sjellim në vëmendje që ky propozim është i pabazuar në një studim të arsyeshëm. Duke marrë parasysh se cila është numri që ka Bashkimi Evropian për 100.000 banor, numri gjyqtarve, i cili është 22.5 gjyqtar për 100.000 banor, ne në Shqipëri kemi vetëm 12.5 gjyqtar për 100.000 banor. Pra, kjo është një fakt që sjell në vëmendje se KLG-ja dhe Ministria e Drejtësisë nuk kanë bërë një studim që nxjerrin se sa gjyqtar duhet të kishte dhe se cilat janë ambientet që përdorin këta gjyqtar, qoftë në shkallët e para, por edhe në gjykatat e apelit. Ne kemi sot në gjykatat e apelit çështje që kanë mbi 5 vite që nuk shqyrtohen. Dhe propozimi bie ndesh me këto të drejta të qytetarëve. Ne kemi sot qytetarë që po vdesin dhe nuk po marrin dot pensionet. Ne kemi sot qytetarë që nuk fitojnë dot të drejtën në shkallën e parë sepse nuk arrin gjykatat të përmbushin detyrimin për shqyrtimin e çështjeve të ngritura në gjykatë. Duke patur parasysh uljen e numrit të gjykatave, do të arrim të dërgojmë qytetarët për para gjukatave vetëm ata që kanë mundësi ekonomike. Ata persona që nuk kanë mundësi ekonomike për të zhvendosur nga banesat e tyre mbi 100 kilometra, atëherë i bie që të mos kenë akses për t'ju drejtuar gjukatave. Dhe kështu ne ju heqim të drejtën qytetarëve që të ngrenë çështje dhe të kërkojnë të drejtat e tyre në gjykatat e Republikës së Shqipërisë. Nga 22 gjykata fakti, propozohet që të jenë vetëm 12 në Shqipëri. Nga 6 gjykata administrative të shkallës parë, propozohet që të jenë vetëm 2 në Republikën e Shqipërisë. Dhe nga 6 gjykata të apelit, propozohet të jetë vetëm 1 në Republikën e Shqipërisë. Të gjitha këto propozime në emër të dhomës avokatisë Lejsh dhe që përbëhet nga 90 avokat, ne jemi totalisht kundër këtij propozimi. Dhe do të propozonim që gjykatat administrative së paku nga një për çdo rajon duhet të ishte, pra rajon kam parasysh këtu rajonin e Veriut, të Shqipërisë mesme dhe të Shqipërisë jugut. Të paktën 3 gjykata administrative me 2 e mos të shkallës parë duhet të ishin. Gjithashtu dhe gjykata të apelit, të paktën duhet të jenë 3 gjykata apeli. Duke patur parasysh këtu dhe rritjen e numrit të gjyqtarëve. Ndryshe, kjo reform, siç po vazhdon, është destinuar të dështojë. Duhet kemi parasysh se nuk mjafton të shikojmë vetëm numrin e gjykatave, por ajo çfarë është shumë e rëndësishme është numri i gjyqtarëve. Dhe KLG-ja duhet të investohet në rritjen e numrit të gjyqtarëve që do të shqyrtojnë çështjet nëpër gjykata. Propozohet që gjykata të mblidhen në 12 qarqe, por a e di KLG-ja dhe Ministria e Drejtësisë se në gjykatën e Lejshës, për shembull, nuk ka ambiente për ato gjyqtarë që janë për zhvilluar seanca gjyqësore. Jo pastaj të shtohet edhe gjykata e Kurbinit dhe të dy fishohen çështjet dhe do të kemi një pamundësi logjistike për të shqyrtuar çështjet të cilat janë tashmë dhe do të ngrihen në gjykatat e shkallës së parë. Por kjo nuk është vetëm për gjykatën e Lejshës, por është për gjithë Republikën e Shqipërisë, që ka, në gjykatat aktuale mungojnë qoftë ambientet, qoftë edhe gjyqtarët për realizimin dhe
për mbylljen e seancave dhe çështjeve të ngritura në gjykatë. Pra, ne jemi kundër kësaj, këtij propozimi dhe i bëjmë thirrje që të marrin në shqyrtim edhe një herë këtë propozim dhe të arrinë në një konkluzion më objektiv në mënyrë që qytetarëve t'i ofrohet shërbimi i zgjidhjes së problemeve të tyre.